Kur ka qenë Big Mama me Ronën bashkë këtu? Ah, veçmas, kur ishin. Mi dekun për gjumë. Po ta morë, po më dhe. Siç nuk dija unë ca gjona për atë që më thatë. Edhe ju s'i dini ca gjona. Qa është fole, qa është? E thanë dhe se të më interesu botë. Gjithë ideja është që duheni me e kuptu që vetëm në këtë lojë. Ja. S'pajtohem unë. Ti ke qef me na bind, po s'na bindon. Me kë me të bind me? Unë po flas për përgjithësi edhe s'kam punë fare. Përgjithësi, përgjithësi për të thënë. Përgjithësi. Se me dika tërek ma shumë muhabeti, me dika... Po jo, ashtu, por unë s'po them për atë aleanca, po. Po jo, jo grupime. Grupimet janë të rrezikshme. Po largojmë njërin grup, herë mbrapa fillojmë njërin tjetrin. Grupimet, jo. Kur dali pjesëtari i fundit i grupit, i grupit tuaj, atëherë ti je mërzitur se ti kun ja. Nga grupi i Albës. Grupi i Albës. Dëshira jote shumë e madhe Big Boss që ta marrësh i grup po. Po ça thua më se pra grupi i Albës. Grupi i Albës. Do të punosh fort o Big Boss, do të thotë marrësh i grup. Sa mirë punon Big, ba Big Mama me ne, a ke po. Teorikisht jena tre grupe, teorikisht. S'ka tre grupe. Tre grupe. Një unë jam, unë jam grup me Frederikun. Një grup që është... Po Frederikun me Erandin, me cilin grup i fute? Që, Frederiku me Erandin janë një çikë, janë një çikë më, më, më thellë se sa që menon ti. Po ta, po ta shofësh. Ç'kuptim? Po, Çuni zgju ti i menon shumë gjona, po janë një çikë më thellë për mendimin tim. Se e ke vënë re për shembull, anga, angazhohen, po jo Limi dhe Alba. Unë menoj, unë menoj se jam grup me Frederikun edhe me Erandin. Kam edhe Andrea në grup, është e vërtet. Unë mendoj që Në grup vetën e. Po ta kesh ndjek sezonin e kalum. Ja, s'e kam ndjek fare, betu. Po, po, po ta kesh ndjek sezonin e kalum, do do bësh ca llogaritje të tjera pastaj. Ja, po, po, kjo është e bukura, po, pra kur nuk ke ndjek sezonin, e din? Ja. Edhe vjen këtu edhe lun. Pra tregon veten e fundit, loja mund sepse ka ka edhe ca tituj tjerë që janë akoma të pazbulum. Tituj që merr një personazh. Për shembull, kryefermer, fakir. Tjetër. Fermer. Tjetër. Na nuk di mo. Ka edhe mysafir. Që janë kështu, që vinë kështu për... Ah, po, po, di. Jo, Federiku ashtu është, a kupton. S'e di, po, kështu që janë... Nuk e di atë pjesën. E di unë. E di, sigur. 100%. Ka edhe kështu, si që edhe, që nga s'mon. Mysafirëve. Mysafirë ka, këtë detyrë ka. Pa i për që infiltrumi mysafirë. Dyshimet i kam për Frederikun. Po pse i ke atë dyshimet? Se nga që, dhe, nga që lirohet më shumë se ç'duhet. Kam... Muhabet. Kam gjëra më, më të kështu si bindje për këtë. Si bindje? Po. Ekuacioni aty, aty të shoh. Pse mysafiri është fut që në fillim atëherë? Ah, ka qenë Rozana. Elsa. Ah, Elsa. Me ça ndodh me mysafirin del e hyn. Lila. Derisa zbulohet. Ka qenë dhe Rozana. Derisa vjet për shembull ka qenë derisa deshta Gaj që me shpall që ishte mysafir e gjona. Elsa. Po vjet ishte Elsa. Po nëpër botë për shembull ferma, po t'i shohësh këto formatet e fermës nëpër botë është shumë e lezetshme se mysafiri bo lëmsh të gjithë. Po prapë unë kam dyshimet e mia, unë kam ja tre veta ose katër në mendje. Po Alba Federiku, sikur të di. S'e di bla. Mu edhe një detaj shumë e rëndësishëm që kam dëgju pa dashje, s'e di sa e vërtet është. Për punë të Albës. Hmm. Pse qesh? Unë e kam 1000% sigurt, me firma. Që është? Që është s'ta them dot. Jo thosh për Limin. S'ka lidhje Limi. Shifeni se është, është, është formati super mendum dhe është i super, super planifikum, domethënë. Edhe është, është, më thonë gjatë re. Mund të them është formati më i bukur që ekziston në gjithë botën. Sepse të lidh me natyrën edhe plus ka edhe shumë gjona mistere, të gjitha këto. Edhe është dhe shumë e bukur që ti del nga sfidat, nuk të, domethënë, është me... Del nga sfidat dhe nga nominimet. O, po, unë, unë s'kam marrë këto me zbër, në kuptim fjalë me gjetë kush është mysafiri, kush është, nëse ka një përfitim, pra nëse përfiton diçka. Ja, ja, ja. Po, nuk po është, jo, jo, studioj. Nuk është ideja që me e gjetë. Ideja është që mos me kriju mendime të rreme. Nuk është ideja me e gjetë, se ça, ja e gjete e punë e madhe, po prap nuk... Domethënë gjithë ideja është mos me kriju mendime pra, të rreme. Pra sigurt ju për këtë rast ti për X-in, ose ai tjetër për Y. Jo, jo, unë s'jam e sigurt në qoftë se është... Unë ta thash, unë i kom nja tre emra në mendje. Unë jam e sigurt për diçka tjetër. Që s'ka të bëj fare me Limin. E për atë po e po. Se ma ka thënë Limi veç po t'jetë mashtrus. Po, hajt futemi rrim brenda. Pse? Hajde rrim mrena se... Mund të vinë. Kisim familjari, për duhet me vesh pantallon të shkurtra. Kaj. Që të rri rahat. Jo, e them fal, po duhet me vesh pantallon të shkurtra. Shka roj i drungu ta kum ka shok, të të më shku në bërë operacion. Po pra që më ra mu nga dora pra, që isha unë me Ronin. Ma ke gjujt me dashje. Po. Po ti shta halba. E shumë e nade. A shumë me dashje. Si e kjo. Më kenë lënë keq këtë ditë, më shejnë. Pse s'fjenë këtë ditë? A ke fjetë këtë ditë? A levis shumë natën? Mhm. Pse s'fjenë këtë ditë? Që të bie. Po s'bjerë më i përnë, të kjo që gjeni. Apo po ke ti? E leme se e ke tatin në burvia firmën e sot. Jo më vorë se shlodhi orë, hypin gjithë, hypin gjithë. Opa! Opa, ça gjeta. Kush e ka lënë këtë? Kush ka qenë herën e fundit këtu? Ah. Gjithë që sonte që s'bën dritë. Po prapë është akoma herët, ë, mos mendoni që.